Kosova shumë shpejt pritet ta ketë qendrën tregtare më të madhe në rajon që do të jetë investim privat në vendin tonë. Prishtina mall do të jetë destinacioni qytetarve për blerje e argëtim, praktikisht vlerësohet të jetë porta hyrëse në Evropën juglindore. Ideja ishte që ne të bëjmë një qendër tregtare 100 metra katror. Kjo ishte ideja. Po normal, së bashku me mbajtën, tu vizitua me dhjetra brende ndërkombëtare në Evropë, u po shumë shpejt që 100 metra katror është e vogël. Se nuk vendosëm na, ishte kërkesë e brendeve që e kanë saktu këtë pjesë të rajonit për të ushtri me biznisin e tyre. Dhe ne për të përmbush të gjitha këto kërkesat që ne i kishëm, normal që o do të arritëm. Me rritën e qendrës, dhe më tonë, tash jemi dikur rreth mbi 250.000 metra katror. Do të thotë, është qendra ma madhe në rajon. Në këtë masi, kësaj qendrës tregtare, jonë dikur 100 qendra në botë. Është pak e çuditshme me thosi Kosova një për 100 qendrave, ndodhen, se edhe kompani ndërkombëtare që janë për botë janë Kosova dhe janë shumë sukseshme. Prishtina mall pritet të hapë mbi 2000 vende të punës, do të ketë mbi 5000 vend parkime. Kjo qendër do të sjellë mbi 200 brende prestigjioze që sipas investitorëve do ta bëjë Kosovën si lokacion lider për blerje dhe argëtim në Evropën juglindore. Hapësira më e madhe që kemi e bën Prishtina mall destinacionin më kreativ në Kosovë. Nuk ka dhe nuk do të ketë në rajon si kjo qendër. Lokacioni kësaj qendrë është elementi kyç pasi që klientët mund të vinë nga e gjithë Kosova, por edhe nga vendet e tjera, sepse e dim se sa klient nga Kosova shkojnë në vendet fqinje për të bërë blerje, prandaj ne këtë do të amundsojmë në Kosovë. Do të kemi zonën më të madhe të lojrave me 6500 metra katror për fëmijë, e ngjitje për të rritur. Prishtina Mall, e cila pritet të hapet në vjeshtën e vitit 2022, i ka 10 aksionar vendor, të cilët kanë bagazh të fuqishëm në biznese të ndryshme dhe që, siç u tha, e bën ekipin shumë unik.